Po fort se par këtu, sepse Pogradeci ka hak për të marrë ndaj atyre të pabesve që shitën bashkinë e Pogradecit. Le ta dëgjoj Edi Rama, ai që përbetohej për bashkimin e të majtës. Nuk do të ketë votë socialiste që do t'jepet tu për atë që e shiti bashkinë e Pogradec. E kanë katandisur Pogradecin në një bashkit kategorisë 3, duke mos e mbështetur me fonde, me investime, me projekte, duke paragjykuar dhe duke penalizuar një popull të tërë këtu. Na i lësi do t'jetë forë të parë për një drejtim të ri për Pogradecin, për Korçën dhe për gjithë Shqipërinë. Duhet një drejtim i ri që të mos ndërtojnë në kulla të shëmtuara që ajo e Korçës me miliona e miliona euro që ka shëmtuar një qytet mrekullueshëm.